jo më larg se mbrëm, një zonjë më e cila është e prekur me kancer të gjirit, më ka shkruar që mungonte faldodeksi. Faldodeksi, e cila është një gjitpore hormonale, e cila duhet përdorur pra në rastet kur gratë kanë kancer gjiri, që shoqërohet me ribon dhe palbon. Në privat, bën 400.000 lekë dhe kjo zonjë është e ka të pamundur që ta përballoj dot. Shkonte që sotoja dhe i thonë që nuk ka. Pra, në muajin e parë duhet përdoren 3 doza. Kjo zonjë nuk ka mundur që ti marrë 3 dozat, nuk ka mundur ti marrë muajin e parë, muajin e dytë e kështu me radhë. Çfarë ndodh me këtë zonjë që nuk e ka të mundur që të marrë dozat? Dakor, dhe kështu me radhë më kanë ardhur mesazhe. Më kanë ardhur mesazhe që tani që ne flasim, sot që ne flasim, nuk janë funksionale aparaturat për radioterapi. Pra, persona që kryen ndërhyrje dhe duhet të marrin rreze, nuk mund të marrin rreze 5 herë në jam siç duhet të jetë protokolli i nevojshëm, por meqense dera ka qenë e prishur, kanë mundur të marrin vetëm 2 herë në javë terapi. I këtë javë që shkoj, vetëm të hënë të martën, dhe i kanë thënë, u kismet javën që vjenë nëse rregullohet aparatura. E kuptoj, zonja Vokshi, padia juaj në SPAK, është vrasje me dashje. Për vrasje me dashje, nga Edi Rama, ministra, ish ministra, të gjithë. Po, tani, unë e kam dorëzuar së bashku me provat, e kam dorëzuar në SPAK. Kam depozituar aq prova sa unë kisha dhe sigurisht me të gjitha provat apo faktet që mund të mbledh të ditë, unë mund të bëj dhe shtesë padije, t'ja depozitoj përsëri SPAK-ut për t'i ardhur në ndihmë, pavarësisht se SPAK-u duhet ta kishte nisur jo kur plasi skandali, jo nga prokuroria, po duhet ta kishte nisur vite me radhë. Që pas raportit KLSH-s. Kemi bërë interpelancë, kemi bërë dëgjesa në komision dhe ju i keni ndjekur. I kemi kërkuar, unë personalisht i kam kërkuar drejtoreshës së QSUT-s, çfarë mungesa ka me idenë që neve si komision parlamentar të vim në zonja Vokshi, kallëzimin ju e keni bërë me emra të drejtë për drejtë. Edi Rama, Ilir Beqa ish ministri i shëndetësisë, Ogerta Manastiriu ish ministre e shëndetësisë, Albana Koçiu ministre aktuale, Enkel Joti ish drejtori i QSUT-s, Albana Fico ish drejtuese. Ka qenë. Po, zëvendës drejtor të QSUT-s, shefa shërbimesh, çdo person tjetër saktoson ju në padi që nga hetimi do të rezultoj me përgjegjësi penale. Tani, e kemi mësuar ndër vite ngjarje pas ngjarje, jo më kot e nisa me pyetjen që a mendoni se kjo çështje ndoshta si shumë të tjera, shumë shpejt edhe mund të harrohet nëse nuk vazhdon të ndiqet edhe të procedohet edhe nga Partia Demokratike me akuzat dhe denoncimet e saj. Kush do të mbaj? Kush prisi që të mbaj përgjegjësi nga të gjitha emra që unë lexova, duke nisur nga Rama, tek Fico apo shefat e shërbimeve dhe ish drejtor të QSUT-s apo zëvendës drejtor të QSUT-s? Ky është krim në masë. Kjo është vrasje. Po na vrasin nga dalë, kur nuk na vrasin drejt për drejt si që ndodhin në Pogradec, na vrasin nga dalë në përmjet mungesës së medikamenteve, në përmjet mungesës së barnave, në përmjet mungesës së aparaturave, në përmjet mungesës së infrastrukturës së përshtashme për të marë kurimin e nevojshëm, shëndetësor që është një e drejt kushtetuese. Duhet të mbajnë përgjegjësi dhe sot duhet ishi para drejtësisë Edi Rama. Po a keni parë në njëherë SPAK-un që të nisi qofë dhe një hetim të vetëm, po ta marrë njëherë në pyetje Edi Ramën? Pra, pavarësisht skepticizmi tim, për sëri, ne kemi vendosur që të veprojmë institucionalisht përveç më të mos mbetemi vetëm të pjesa e denoncimeve dhe sigurisht do vijojmë edhe protestat. Ashtu si kurse bëjmë çdo ditë e rruga e shpresës ku qytetarë të ndryshëm përcjellin problematikën e shëndetësisë, arsimit, rrugëve, ajrit të ndotur i cili edhe ai po na vret ngadalë, ajri që thithi me grimca të cilat të shkaktojnë edhe sëmundje kancerogjene apo sëmundje të mushkërive, të gjitha trajtohen ndër rruga e shpresës, do vijojnë protestat, pra ne po, si opozitë po përdorim të gjitha mjetet, të gjitha instrumentet që ne si opozit kemi në dorë, në mënyrë që të mos mbetet thjesht në retorik, po të kemi edhe veprim. Është në dorë të SPAK-u tani që të vërtetoj që nuk është me dy standarde, që Edi Ramën nuk e merë në pyetje, nuk e ka marrë në hetim asnjëherë dhe për çështje të tjera, ndërkohë që liderin e opozitës e mban në arrest
shtëpia vetëm për arsye politike me urdhër të Edi Ramës, pra me urdhër politik, pavarësisht se nuk ka asnjë akuzë, pavarësisht se nuk ka asnjë fakt. Kam dërguar një mal me fakte. Dhe pa ditë të tjera dhe kallëzime të tjera do bëjmë edhe në ditët në vim. Është njëri prej skandaleve në QSOT. Ka shumë skandale të tjera dhe unë kam bërë me dije në një konferencë para disa ditësh, për skandalin që është i tmerrshëm në fakt kur e mendon që të ndërhysh në sistemin online të farmacive të QSOT-s, të heqësh datën e skadencës për të lëvizur një sasi të skaduar medikamenti theba për ta kaluar nga farmacia qendrore te pediatria. Po kush mund ta bëj këtë? Kush është ai njeri që mund të kaloj medikamente të skaduara në datë 31 dhjetor ti kaloj tek pavioni i fëmijëve? Po për çfarë do lloj të jetë arsyeja që mund ta ketë bër? Është kriminale. E qartë. Sigurisht edhe kjo do vijoj me kallëzim, ashtu sikurse po përgatisim edhe kallëzime të tjera. Nuk do heshtim, do bëjmë denoncime për çdo, jo vetëm publikisht, jo vetëm mediatikisht, jo vetëm nëpërmjet rrjeteve sociale, po do bëjmë denoncime dhe do i vijojmë pastaj edhe me dorëzime të kallëzimeve në mënyrë institucionale, po sigurisht duke përdorur edhe mekanizma të tjera proteste. Ajo që un kam bërë thirrje edhe në deklaratë dhe i bëj thirrje edhe sot, pacientëve, familjarëve të mos heshtin për një të drejtë kushtetuese, të mos heshtin sepse heshtja nuk ja u jep atyre kurat, për kundrazi, i nënshtron përballë politikave kriminale të këtij regjimi. Ndërkohë zonja Vogshini është ato të protestojnë jo për PD-n, të mos protestojnë për partitë politike, të protestojnë për të drejtat e tyre kushtetuese, të mbrojnë familjet, të mbrojnë familjet. Kjo është thirrja ime për ta. Dakor. Ndërkohë në shtator zonja Vogshi ju i riktheheni edhe një tjetër detyre, të cilën e keni ushtruar në 3 muajt e shkuar, Mirdat Augusti është pushim. Komisioni hetimor për konvencionet në shëndetësi që u shtypën në sesionin e ri parlamentar. Çfarë prisni zonja Vogshi? Çfarë do zbuloni më shumë nga ato që nuk arritët të zbulonit në 3 muaj, se në Mosgaboj deri në 22 tetor mbaron zgjata fati i komisionit me shtyrjen që ju vetë u dakordcuat, majorancë opozitë. Çfarë prisni të ndodhë deri në 22 tetor? Çfarë do të mësojmë ne si publik? Ka shumë prej materialeve që na janë vënë në dispozicion në cilësinë e provave. Ajo që unë mund t'ju them është që shumë pak publiku është njohur me skandalin e këtyre dy koncesioneve korruptive kriminale. Ka pa fund prova të tjera që inkriminojnë, duke nisur që nga Edi Rama, Ilir Beqa, që është një prej aktorëve kryesor, Ogerta Manastiliu, dhe sigurisht pastaj në vijim edhe ministrat e financave, apo drejtuesit e QSOT-s, apo zëvendës ministrat e shëndetësisë.